Ky vend ishte fatal për 20 vjeçarin Arzen Saliu. Ai të martën humbi jetën në një aksident trafiku. E sot, Arzeni u varros mes lotësh dhe emocionesh të mëdha në mesin e mira njerëzve. E për Tribuna Channel, Agja i Arzenit shpjegojnë ngjarjen dhe marrin e lajmit për vdekjen e tij. Mirë për lajmin, repetim shumë me trishtim të madh. Në lemur, mirë me gjithë se punë, në lemur në fillim, po e kuptuam që ka ndodhë një kjo fatkesi shumë e madhe për familje. Se ka ndodhë? Ka ndodhë kjo në aksidentë komunikacioni. Kënë të rrëtë si bërë që t'ikon në ka ndodhë. Ka pret në dhimjet madhe? Në dhimjet madhe, që nuk mund të përshkuin kërë qyqë me fjarë. Rëzeni përshkuin një djallë të shumë të qetë, shumë të gëjë amëllë, shumë dashë. Se vdekja e Arzenit sa ishte e papritur, ishte edhe e rënd, e tha i afërmi i ti Adnan Blaku. Tam drejtën në familjen Blaku, do të thonë vllazni Llakun ton nuk ka pas kur njëtë se kemi përjetu një vdekje kashtron, ka qenë e rënd shumë për gjithë neve, do të thotë kuptohet ma shumë ti për prindë vetë. Arzeni në kalon shumë keq, tam drejtën se ka qenë një djali urt, pe përshkruj Arzenin, një djali urt, një djali kulturum, një djali cili kur s'ke mujt mi full për para, gjithëra ju kanë i cili t'ka full për para, i cili t'ka respektu, një djali shumë i kulturum. Mirë shkanë që kemi prit një Arzen, i cili nesër do t'martohet, i cili nesër kjo kalablak letë ndjedhet për darsmen e ti, jo në vorrim, po që ka me thonë. Arzeni ishte djali vetëm i Lulzim Saliut, një biznismen i sukseshëm në Podujevë.